Rrugëtimin në Big Brother nuk e pati të gjatë, edhe pse banorët e tjerë nuk është që s'ja përmendshin emrin her pas here. Bejti vjen në Prive Klan Kosova, kësaj here në një intervist më të gjatë. Në një iftar të shtrun për ta e për Agonin, ajo na tregon shumë çka rreth Bigut, takimit të famshëm të saj me Drilonin dhe shumë të reja nga karriera e saj. Prive. O deka! Qenë që shatë limone pa pik. Ja, s'po tha. Po dë, veç para që ja duhet. Si mund ta hani limon? Get ready with me me hangër limon. Hello, hello, it's Bejti here. Hajdeni me mu me hangër iftar bashk. Edhe për krejt agjërues që kanë agjëru mujin e shejtë Ramazanit, Zoti ja boft kabull bashkë me mu. Unë koha tamam për me agjëru, për veti më ka ardhë shumë letë, besoj edhe tjerëve garant që kanë agjëru, unë Ramazani, Ramazani ma i letë që sivjet, edhe s'na ka ra shumë bomë për shembull me prish iftar, a din me kon iftari, 5, 6, a din se kena një, unë për veti s'e kum ni, faleminderit Zotit, besoj edhe ju që s'e keni ni. Shumë sene të reja, shumë sene të mira, projekte, keni m'u knaq tu këcy, tu i ngu, ka me pas shumë sene interesant, kështu që ja luna kohës krejt. Fun fact për jo mërzit, për nja 5 minuta e kum shkru atë këngë. Fun, 5 minuta kom, u, u kompletua ashtu, me vi melodike me tekst. Jom hi pa asnjë plan, pa asnjë strategji, s'kom qyrë Big kurr, nëse isha hi apet, në Big, isha hi me një plan, me një strategji dhe isha hi tamam 50, 100% Bejti që është, se do me thonë aty s'jam konë as 20% une. Unë jam ma tip i gjallë, ma energjik, kështu të live. Aty di që shumë ka hup krejt komplet topi edhe s'po di, bele bash me vullnetin të nesërmen diçka me njëherë mas mëngjes, me vullnetin jena konë të thonë, jena thonë, s'po më beso që jena këto aladin, po njerëzit që më kanë përshtat mu karakterit tem, edhe ka pas shumë njerëz me shumë drama, me shumë... S'mu kanë përshtat thjesht karakterin tem edhe s'kom mujtë me gjetë vetën. Ashtu, unë jam mësu me njerëz me nejtë ma të shlirë, ma... Jo mos më ta ngul, apo kupton, në rrethin tem e kom shumë të ngushtë edhe për mu koni diçka shumë me hi n'Big, edhe me qato sen, edhe me qata njerëz, edhe me qato muhabete, edhe plus me flejt me dikon, edhe me drita dhez deri vonë ashtu të kun, kogja një farë sfide për secilin prej neve, po qështu, raportin me banorët e Bigut e kom me gjysën kom fol, ashtu me shumicën kom fol, edhe me ata që s'kom fol, besoj që kam na ra rasti apet me fol, edhe mu ni, veç jena pa edhe s'kena pas kontakt. Me krejt e kom mirë, unë kërkujna as një fjalë të keqe s'ja kom thonë as mrena ashtu, edhe besoj që apden, me kërkon s'kom naj beef kështu që mos me fol, apden, ose me majt naj farë xhelozi, ose jo inati, ose diçka tjetër. E kena pas një live, një jena konë që ashtu të konë një farë momente, tani u konë edhe kader edhe era pas. Për ndryshe Dianën, e kom punë të mirë me to, a din s'munesh me thonë që janë të ngushta, për shembull Dianën e kom ma të ngushtë, Kaderin e kom, uh, s'po di qysh me thonë, është çikë e mirë tepër, po nuk është që kom non stop kontakt me to, a din? Uh, Dianën pa tjetër, Vullnetin, um, Diana Vullnetin, s'po di, s'po di kon me zgjedh, Anën, um, kush u kon tjetër more, para më në kam, ja kom nis me harru. Um, ajtë po thom edhe Gresën. Me Gjesën nuk është që kom pas shumë, shumë raporte në fillim po, ama mas nej që janë nisën kështu se mu s'më ra edhe shumë me nejtë. E, më ka dokë shumë interesant që u i Gjesti, edhe jam gëzu shumë se e ka meritu diqysh me konë në finale të Kosovës, e ka meritu, po i ardhë mundësia nashta edhe ma e mirë, edhe tash që është, është tu bo bujë atje gjithkan Albania, Shqiptari. Për veti shumë fani, po më pëlqen, a din, edhe vetë suksese. S'menoj hiq, a din, e kanë jetën e tyne, nëse veç e dojnë njëni tjetrin, atëherë. Bravo i koftë që kanë mujtë me marrë lidhjen aty mrena edhe tash që po mundën me majtë jashtë. It's fine. Vallahi, nëse më kërkushi me gjiku se di, ata e din ma mirë nashta. A janë të vërteta ajo dhe publiku e din ma mirë që i ka pa 24 orë. Unë sot që i kom këshu 24 orë, për sa jem kon aty mrena nuk ka që ka pas shumë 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 qifte. Masanej na jem bo qifte. Raporti jam me ta e kam shok, e, nuk ka pas naj farë ku me di çka qa menojnë njerëzit, thjesht të kon një farë pune me menaxherin e vet, që ka pas të bëj diçka një farë pune që s'muj me thonë tash kështu. Po gjithçka ku në rregull edhe kaq. Veç për punë, nuk u kon ai ku me diçka. Se di vetë në ato. Po single jam. Ah, ideal. I got. Edhe hamu nëse do të kishte një Po habita të fol, të s'po më lën. Ai ti edhe shpjegon na qysh është edhe ha. I got. Një karakter të mirë, me kon i pastër, kështu, i paq, me majt vetën. Edhe me pas një vizion për jetën e vet, diçka me bo, mu marrë me diçka, jo me nejtë kot, a vëden. S'm pëlqejnë që ata njerëz që rrinë veç kot, pa bo diçka, pa lëviz, pa u munu diçka për jetën e vet. Pas kongë solo, kam e pas bashkëpunime, një bashkëpunim veç që kena me Stresin, po menojna me lansu nashta mujin tjetër, se disa e ka pjesë të albumit ato. Jem pjesë e albumit Stresit edhe kena me bo me spot. Po mëre pse jo, bashkëpunim, jam shumë e hapne për bashkëpunime të reja, jam thënë veç më pëlqy kanga me kon energjia e mirë edhe tjera të ndorë publikut. Ledri Vula më pëlqen. Jena rrit me kongë të këtyneve, unë jam dy mish edhe jam rrit me kongë të Era i Strefit, Ledri Vula, shumë pesa, më din. Edhe normal që kisha pas qef me do që emra që bojnë muzikë shumë më ti. Pa i ka shumë tash, sene që s'di publiku për mu, po kisha më mujtë me i cek një tri sene që shtu. Eksperimentoj shumë me ushqim. Pëlqen shumë me përzi me shije, me sene sene të lëngshme edhe limonin e përdori shumë, bile edhe në pite. Qatë shumë që ma kona limonin, non stop me limon kështu që më këtë njerë që arrin me mu e din, në që sen. Tjetër qa, qa muna me thonë, kom fobi shumë prej qenit edhe prej insekteve. Unë të ranona prej qenit, shumë, hitë se, jo që se du, po shumë tutna, më jep një farë ankthi ma jep. Që aty me konën e ndri rrugën. Edhe jepi shumë good advice, good advices të mira. Me tri fjalë, funny, e dashne, edhe e meqë.